Mirë, kthehemi në studio dhe diskutojmë për politikën, për situatën Partinë Demokratike, për protestën, por edhe për rrugën drejt zgjedhjeve. Është bashkuar me mua në studio Ipsen Elezi, është ish antar i Këshillit Kombëtar dhe një nga personat ndoshta të pakët që di ti kundërvihet edhe zotit Sali Berisha me argument. Marë për asy shgarën e fundit për kreun e partisë. Së shqirtja e kundërvëndjes thjesht është personi, se shumë e bëjnë këta. Shqirtja e kundërvëndjes në qofë se ti ke disa pikpamje ose ke disa ide për cilat edhe debaton. Kjo është rëndësishme për të ndodhë. Në mënë nëse nuk debatojmë për ide, nëse nuk debatojmë për zgjidhje, kuptohet nuk gjendet zgjidhja dhe nuk shpalosin ide më të mira. Në demokraci kjo është detyrim për do të thonë që një grup njerëzish ta kryejnë. Mund të kenë drejt, mund mos kenë drejt, mund të kenë drejt dhe fitojnë, mund mos kenë drejt dhe fitojnë prapë. Domthonë këto janë rregullat e demokracisë. Ipsen, u bë disa kohë që nga biseda jonë e fundit në këtë studio dhe do doja mendimin tënd për rrugtimin ku ka ecur PD-ja. Disa thonë që po bëhet një opozitë më serioze, kritikët shprehen se nuk ka patur ndryshime që zoti Berisha i premtoi dhe në fakt edhe ju i vinin pikpyetje ndryshimet. Pra është e njëjta PD e zotit Berisha kur ishte në pushtet apo pati element të rinj? Unë besoj që në 11 vjetor, në kuvendin e 11 vjetorit kam qenë i qartë. Kam qenë i qartë, e kam qujtë 11 vjetor një vullnet lirë, dhe ka qenë një vullnet i lirë. Gjithë ato që mundohen ta interpretojnë ndryshe, do më janë shkëput nga realiteti. Që ishte 11 vjetori? 11 vjetori ishte një frym e gjithë demokratëve për të ndryshu modelin që Lulzim Basha kishte ndërtu mrena Partisë Demokratike, një model më shumë se autokracie, një model domun i çuditshëm ku një person kishte fuqi plot, domun nuk pyeste asgjë për marrëveshje, për largim e njerëzish, domun shkatrim institucionesh, domun nuk funksionon asnjë institucion mrena Partisë Demokratike në vendimmarrje. Dhe kjo ishte një situatë krize dhe Partia Demokratike zgjedhjet e 2021-shit i humbi pikërisht për këtë. Sepse nuk funksionoi si një subjekt politik normal, nuk po them i mirë organizuar, por normal të paktën. Dhe kjo çoi gjithë akumulimin dhe ky akumulim kuptohet duhet mbështetje diku dhe në rase sepse lëvizjen për të domën orientu këtë akumulim pak nësie e nisi edhe grupimi për PD-n, por ne nuk e realizuam dot sepse nuk patëm edhe kohën, është edhe çështje e besueshmërisë sepse ti duhet marrësh kontakt me gjithë strukturat. Pas 11 vjetorit që ishte kulmini, dhe unë në 11 vjetor duhet ta theksoj edhe një herë që paralajmërova që ne duhet kemi kujdes mos të kthehemi te modeli Basha, sepse dëshira e atyre që janë drejtues një partie për të emëruar njerëzit ose për të menduar që unë zgjedh më të mirët ose unë duhet zgjedh besnikët është rruga e gabuar. Domthonë demokracia kërkon që dhe është rruga më e mirë patjetër, që domthonë ka garanci në vazhdimsi që gara me rregulla është ajo që duhet zgjedh personat. Personat pasi dalin nga gara me rregulla nuk mund pastaj të kontestojnë më njëri tjetrin. Në momentin që garat nuk kanë rregulla, kuptohet kontestimi do jenë gjithmonë prezant. Dhe në 11 vjetor kjo ndodhi. Ndodhi ndryshimi i modelit, dhënia e votbesimit Sali Berishës më specifikisht, votbesimit për ta ndryshuar gjithë, se kshu e besojnë edhe antarët e Partisë Demokratike, po edhe shqiptarët në përgjithësi që njëshi është ai që do ndryshoj. Ndërkohë njëshi pa njerëzit porrëdhë dhe pa një mjedis nuk mund të bëjë asgjë. Ipse funksionojnë institucionet tani, ka procese ambicioze në PD, por për kritikët është sërish doktor Berisha i që lëviz fjetë. Unë nuk mund të pranoj faktin që funksionojnë institucionet, kur spari nga Komisioni i Rithemelimit që u emru nga zoti Berisha, në një moment entuziazmit gjithë demokratëve që ja dhanë atë votbesim, sepse ky i di diçka, kaloj të Këshilli Kombëtar që unë humba në atë votim si pas listës shpallur, po askush nuk di sa vota ka marrë njëri dhe tjetri. Si mund të thuhet? Mund institucioni që ka dalë nga votimi i Kuvendit Kombëtar, institucioni më rëndësishëm Këshilli Kombëtar, është një institucion që po ti referohesh rregullave bazik, nuk është i ligjshëm tashmë. Sepse nuk ka nga një komision që e ka zgjedh, nuk ka vota specifikuara për secilin fitues ose për ato që janë humbës. Që këtu ose figurat të cilat kanë kryer gjithë këto aktet, po them kriminale ndaj demokracisë, vjedhjen e votës, manipulimin, mospyetjen e institucioneve, janë po të njëjtat figura që zoti Berisha i mori dhe jo vetëm i mbajti aty, po i vuri në nivele drejtuese.
Shumë Albana Vokshi thot po, se në kohën e Lulit ne vodhëm votat e i bëm këto gjërat, po tash s'do i bëjmë. Po ti që ishe autore e ngjarjes, si duhet jesh? Ti autore e krimit, e një krimi të organizuar. Jo vetëm Albana që e mora si shembull, po shumë tjerë aty. Se ndoshta Albana dhe ky Edi Paloka që e deklarojnë mund të janë më të ndershëm se të paktën e kanë kurajën, paktën civil, po ato tjerë që se thonë që rrin atje të fshehur. Domthon, çfarë do të thotë ato oportunistat që ishin në kohën e Lulit, nuk mund ndërtojnë institucion brenda Partisë Demokratike. Dhe ky është problem shumë shumë i madh, sepse nuk ka të bëjë vetëm me atë çfarë ndodh brenda PD-s, por ka të bëjë me opinionin publik, njerëzit shohin, sidomos ato që janë të pavarë, thotë këto ishin, këto janë. Këto me ky model ishte, ky model është. Dhe nuk mund dalin ato nga ai model, i ke pa protestat? Thonë, protestat dhunshme ose protesta paqësore. Por protestat e dhunshme askush nuk i do dhe nuk i pëlqen, sepse njerëzit nuk e kanë qef dhunën normalisht. Nuk ndjehen mirë kur ka dhunë, sepse do lëndohet dikush, do ketë akte të cilat do shkaktojnë një pakënaqësi. Por edhe protestat paqësore që ti ta kthesh si kohën e Lulit protestën në një protestë e cila thjesht bën një xhiro në bulevard, kthehesh dhe thuaj Dirama se është më kryeministër ose betejë vazhdon. Ajo s'është betejë. Dalësh të protestosh është normale, po dalë një opozitë, organizoj aq shumë njerëz. Disa herë. Atëherë çfarë kalon në humbjen e besimit edhe te njerëzit cilët e mbështesin këto protesta. Dhe cila do ishte rruga asnjëra as tjetra. Po, rruga është që bëjnë shumë vende të tjera. Kur pakënaqësia arrin në masën në një pikë kritike, siç është sot në Shqipëri, ti mblidhesh dhe ulesh në shesh për ditë tëra dhe duhet protestosh. Pse ka frikë opozita e sot me këtë rrugë, që është rruga e vetme për të rrëzuar Edi Ramën nga qeverisja? E ka frikë sepse nuk e ka kriju dot me lëvizjet e veta votbesimin në të gjithë opinionin publik dhe në gjithë popullatën, që ato të çojnë edhe ta mbështesin dhe t'jenë të mendojnë që se duhet mendojnë ata që opozita është serioze në këtë nisëm që po ndërmerr. Duke qenë se këto deri tash nuk ndërmarrin asnjë nisëm serioze, domthonë gjitha nizmat që i kanë ndërmarrë kanë pas të paktën me mungesë serioziteti, nuk ka se si lëvizjen e radhës unë ta besoj. Kështu që kjo është situata që situata pse Partia Demokratike nuk shkon drejt një rruge jo dhunshme, po një rrugë një proteste, e cila normalisht duhet të ishte masive. Si mund gjendet një protestë? Unë kam kërkuar, që të jetë një protestë efektive, ti duhet nuk është të ta thrasësh sot për nesër. Ti duhet mendosh 6 muaj para për ditën e protestës. Pra ti duhet mendosh një kohë shumë gjatë para që ti të lëvizesh, të ndërtosh aksione politike, të ndërtosh strukturat tua, të dish të përzgjedhësh leadershipin. Pra gjithë procesi demokratik mrena Partisë Demokratike, mrena PD-s duhet ishte i besueshëm për opinionin publik dhe ky proces i besueshëm çonte patjetër në grupimin masiv të njerëzve në protesta të tilla për të qenë do mund të vendosur të rrinë në një shesh aku do denë rëzimin e qeverisë. Kjo është e vetëm ja rrugë besojë, nuk ka tjetër. Ipsen, është një proteste pa precedent për Shqiprin datë 6 djetor, do t'jeni pyetje e parë, e mbështesni pyetje e dytë? Pa precedent nuk mund të them, sepse në qofë se ajo do ishte një protest që do kishte element të dhunës, qoftë edhe... Jo, them për nga natyra, fakti që janë, po themi, liderët e Europës, që është gjithashtu një gjë pa precedent, edhe fakti që ka një proteste, bënë kohën më të jashtëzakonshme këtë ditë. Ajo është një vendimmarrje, unë nuk e di se si e kanë gjyku, sepse duhet dish edhe se si e gjykojnë ato që e ndërmarrin nismen. Do të thonë, që vjen ato si prioritare dhe si sekondare. Do të thonë, ato si prioritare, po të vendosësh faktin që ky është një shtet, domthon neodiktatorial, sepse është në një farë forme neodiktatorial, por neodiktaturat nuk kuptohen nga njerëzit. Sepse unë kontrolloj gjithë diçka, po në fasad kam demokracinë, ne kemi diskutuar edhe më para këtë. Dhe në qovë se ti e trajton në këtë këndvushtrim, ose një sistem që nuk bërë nga vota e lirë, ose nga gjithë procesi i votës lirë manipulot në formë jo drejt për drejt, duke prekur votën, po në mënyrë të tërthort, edhe që kjo nuk është edhe kjo e dukshme dhe e verifikushme shumë kollaj, në qovë se ti merë këto dy element, në dëmënë si argumenta primar, ti mund të bësh një protest tjilë. Në fakt, në aspektin tjetër, në qovë se ti dëmënë merë si prioritar faktin që Shqipëria ka një nevoj emergjente që të bëhet pjesë
e Bashkimit Evropian. Për arsyen themelore, sepse duke qenë pjesë ne mund të rritemi demokratikisht më shumë. Pastaj vin gjithë zhvillime dhe zhvillime ekonomike dhe tjerat. Sepse demokracia ka të bëjë me drejtsinë. Kur ti garanton drejtsinë, ke të garanton edhe zhvillimin ekonomik. Nuk ka zhvillim ekonomik pa garantu drejtsinë. Nuk konceptohen, janë të lidhura ngushtë, këto shkojnë në paralel. Dhe në po more si primare këtë, atëherë një protestë e tillë nuk do ishte serioze për opozitën të organizohej. Por edhe nëse do ishte një protest paqësorë, një protest e cila ka thjesht sensibilizoj Europën për gjendjen që është këtu, unë kjo ha diskutim. Po të ishte në këndvështrimin tim personal, për shembull, unë do isha që jo në 16-tor, unë do isha në 18-tor, një protest e cila të thriste qytetarët që të rrinin sherr deri në vëzimin e qeverisë. Nuk është data e përshtatshme, 18-tor është shumë ftohtë dhe e ke shumë duhet të ishte organizuar që në 7-tor kjo punë, por gjithsesi një iniciativë të tillë. Vetë do të jeni në datë 6? Se kam vendosur akoma. Okay. Sinqerisht them se kam vendosur. Jam mes të dy dilemave që ekzistojnë të dyja. Fakti që ky është një thash, domun pika referimi, fakti që ky është një sistem i cili duhet shembur, po jo vetëm fakti sistemi e Dinamos, por gjithë sistemi politik duhet shembur, sepse nuk është se nuk po funksionojnë edhe partitë tjera me të njëjtin model. Gjitha partitë funksionojnë jo me model demokratik. Qoftë vogla, qoftë mëdhaja, dhe ky është problemi më i madh. Po të ishte sistemi i protest paqësorë në atë ditë, mund të cieli atë pjesë për cilën ju folët një formë sensibilizimi në thonjë zëndaj Europës? Pa tjetër, cilë formën sensibilizimit, dhe ajo është mirë për demokracinë, po nana dëmën personale, personit që i bënë më shumë dëmë personalisht ajo protestë, sa Sali Berisha. Sali Berisha si bënë dëmë, ndërsa demokracisë as pak, nuk është një protest ku ti do të sensibilizosh, ku ti domon nuk po përdor mjete dhune, pa tjetër që është çdo lloj proteste që nuk kanë themelin e vetë dhunën, po ka rezistencën, rezistencën duhet ta ketë, se s'ka kuptim këto protestat parakaluse kështu si në kohën e 1 maj. Pse është bërë dhe një diskutim se ndoshta një protest më ashpër, ndoshta edhe e dhunshme mund të jetë kundër përgjigjeve vetme. Po kush do e bëj protestën? Protesta e dhunshme nuk shkon mirë. Ka dhe qytetarë që e thonë që vetëm kjo ka ngelur e dëgjojmë shpesh. Edhe mund ta bëjnë. Po nuk sjell rezultat. Gjithë e dinë që nuk sjell rezultat. Gjithmonë protestat e dhunshme do të çonin në rastin e tërheqjes. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që me protestë dhunshme të arrihet të fitohet diçka. Ajo që them unë është për të rezistenca. Në Francë, për shembull, nuk ishte protest. Ishte dhunshme, po nuk ishte politike. Ishte e dhunshme sepse ato protestonin lidhe me unë, nuk akoma sot e kësaj ditë nuk e kam qartë se si ishte struktura organizative e gjithë asaj proteste, pa ajo ishte e dhunshme dhe ishte më shumë sindikatat po, se sa partit. Nuk ishin partit politike. Kur ata ndërmarrin partit politike, jo organizata tjera, jo me sfond politik, ajo kthehet në problem pastaj. Sepse del si një formë marrje pushteti me dhunë, ndërkohë që në demokraci vetëm kjo nuk ndodh. Edhe ajo që them unë, që shumë kush i shpeshherë ka keq kuptuar, them rezistenca çon rrëzimin e një qeverie dhe i hap rrugë garave të ndershme, për shembull, nëse rrëzohet një qeveri, vendoset një qeveri teknike, e cila për 6 muaj dëmën shtron terrenin për zgjedhje të ndershme, kjo do ishte e vetmja rrugë që të paktën të ndryshojmë nga kjo situatë në cilën jemi. Ipsen, kush do ta marr vulën e Partisë Demokratike dhe a personifikon diçka Enkeleda Libeaj apo dhe Zoti Basha? Shi, Enkeleda Libeaj si një bashkëpunëtor i ngushtë i Zotit Basha, domthonë vetëm lidhe me demokracinë nuk ka si figurë politike. S'ka, domthonë asnjë element. Sepse në momentin që, si dal të them unë kam 100 vrejte për procesin zgjedhor në garën mes Sali Berishës dhe meje. Sepse procesin nuk ishte proces demokratik. Pse nuk ishte demokratik? Se mund nuk më lako të takoja demokratë. Nuk më lako debati publik. Nuk më lako domën të merrem me listat. Nuk më lako hapsirë që unë të zhvilloj një proces. Që kjo më garantohet me statutë. Dhe unë hyra në ato garë, në atë garë, për të thënë që duhet të ketë një proces pari. Pastaj të shojmë sa vota do marrë. Kuptohet që po të kisha ko, mund të arrija dhe 15%, e gati 10% i arrita me shifra reale.
Po, mund të arrija dhe 15%, po të arrija 15%, do strukturosha si një fraksion mrena Partisë Demokratike, për gjitha ato pikpamje që unë hodha ngarë. Pra, këto loj kufizimesh, këto loj, ose pata dhe ankesa drejt për zdrejt, për një sër emra që drejtonin procesin zgjedhor, që ishin po njerëz që kishin manipulu procesin zgjedhor të Lulzim Bashës, nuk mund kjenë. Këto ishin kërkesa shumë bazike, shumë dashamirëse ndaj Partisë Demokratike, po dhe ndaj Garut, Zotit Berisha në atë kohë, që ishte Garus. Dije që Zotit Berisha kishte 8 muaj që përgatite, 8 muaj që bënte fushat, se edhe mu po të mblesh 8 muaj, dhe Zotit Berisha ta nxjerrësh, ta shpallësh 10 ditë përpara, do ta ketë shumë punën, shumë pisk. Po nuk them këtë. Unë hyra për të thënë që duhet kemi një proces, dhe duhet ta mbrojmë gjithë procesin. Unë mundova ta mbroja sa ishte e mundur për ta mbrojtë. U pendove i pse një herë? Absolutisht, absolutisht jes jam pendu, sepse e kam bërë me vetdije. Unë në atë fushat elektorale u detyrova që do më në një farë forme të sforcohem, po gjithsesi shpalosa një platformë reale. Jo nga këto platformat që shkruajnë këto në... Se këto janë as akademik, se edhe një akademik, për të bërë një platformë, shërë një realitet, dhe si ndryshohet realiteti. Së këtyre s'di se t'ja u vesh emrin. Këto marrin, shkruajnë në copa letra, është platforma, dëmën, që kanë të bëjnë me demokracitë në perëndim, dhe s'kanë të bëjnë fare me një realitet këtu. Unë u mora me gjënat bazike që nuk funksionojnë dhe si duhet zgjidhen. Duke anis nga vota, nga karriera, nga shtrirja e PD-s. Sepse unë dola, vetëm diferenca mes meje dhe Zotit Berisha për mënyrën se si e shohin të ardhmen e PD-s ishte shumë thelpsore. Unë thoja duhet këtë zgjerim. Dhe zgjerimi fillon me njerëzit që nga 91-shi. Berisha thotë duhet bashkohemi, të kemi bashkim. Në mund të bashkohet me njerëzit e Lulzim Bashës edhe me Ilir Metën. Kjo është diçka mekanikë, ndërsa ajo që unë ju paraqita demokratëve në atë kohë ishte diçka shumë thelpsore, shumë bazike. Ishte paka shumë një ide e cila është e vetë një ide që mund të akthej për dënë shumis dhe mund të krejë një ortek të mrenshëm. Duke njoftë gjithë kontributet nga 91-shi, duke vu disa regula dhe duke ju thanë gjithë njerëzve, hajde të gjithë njerëzit të bashkohemi dhe duke e zgjeru. Jo bashkim të sopash si që interpretoj Berisha në atë kohë, po duke e zgjeru partin dhe me pjesën, me grupet ndryshme shoqërore, si që ishin bizneset e mesme, si që ishin shtresa gritë që kërësisht ishin intelektual, cilët janë teknicien punën, po nuk kanë kohë dhe nuk merren shumë me partit politike. Pra dhe është një alternativë shumë cakë besoj. Besushmëria që njerëzit do më këtu qaloj besushmëria. Se funit një antar që s'mje, thotë, po kush është kjo që vjene dhe do më mund t'japi ide më të mira se Berisha, se me ndonë do taj. Që ajo arsye pse unë humba ka të bëjmë me besushmërin, sepse unë nuk jam një figur që njerëzit kanë arsye për ta besu. Ato që më njohë në kanë djekë më besu, e një pjesë tjetër, jo dhe besushmëria nuk është qeshtje kohë e shkurt, besushmëria është qeshtje dekadash, që njerëzit të besojnë në ato që thu. Dhe kjo ishte gjitha ajo panorama që unë mendoj që në rastin kur, se e patëm të Zoti Ali Beja, kur Zoti Berisha fitoj, unë nuk mund të them që Zoti Berisha nuk fitoj, sepse do rreja veten, nuk mund rreja veten. Por Zoti Berisha nuk zhvilloj procesin demokratik. Edhe po ta kishë zhvillu procesin demokratik, pa tjetër gjithë të kishë fillu, se i kishë gjithë elementet rrethanor për të fitu. Por procesi demokratik ka shumë vlerë si sa fitoria e njënit edhe tjetrit. Dhe kësaj unë im qoja fort. Dhe Zotja Libeja du t'i ketë sytë mbalë dhe të shohë. Ure këto njerëz, edhe unë e di... Për ju përfajsojnë diçka Libeja dhe bashkë? Unë e di që Berisha nuk ka më ide se si Partia Demokratike mund të thetë shumis. Nuk kanë ide. Por, nuk mund t'a mohoj faktin që Zotja Berisha futet nga arme ty dhe të mund të ty të fushë jo. Po kjo është demokracia. Atër, unë fajnë duhet t'a kërkoj të vetja e të Zotja Berisha në thelbin. Pse unë dhe një grupi madhë njerëzish, nuk jemi në vazhdimësi për një kohë gjatë konsekuent pikpamjeve tona që t'i bëjmë rivalitet Zotit Berisha. Ose gjdo kuj tjetër që ti mendon që i ke idet një njërës aji. Vota është pa kontestushme. Vota është pa kontestushme, sepse po kontestove votën, po fillove dhe ju riktheve debatit për kontestimin e votës, ose vota intelektuale me votën e punëtorit, të janë gjana që nuk funksionojnë në demokraci. Ipsen, për qërë të ndodhë nëse Ali Bejaj do të marë vullën që është bërë tashmë legendë. Unë këtë e qoj atë vullë, Ali Beja? Ja, po të ma japësh mu atë vullë, për shumë unë zdi ku ta qoj. E marë vullën, tu qa? Për qa do e përdojrë atë vullë?
Këto përveç faktit... Për të regjistru në zgjedhje, për shembull. Po këto janë... Me emrin e Partisë Demokratike dhe Berisha... Këto janë... Spari njërë mund vjen kese, thot që jam nga shtresa e të përsekutuar, por një njëri me sjellje të tillë nuk ka atë background. Unë vinë nga shtresa e të përsekutuar, kanë qenë edhe vetë, kam lindë në internim. Por nuk mund të apranoj unë, dëmën që të vinë nga një shtresë dhe mos të respektoj demokracinë. Se do kthehesh as si këta. Dhe Alibeja është kryer si këta. Ka hyrë lojën e këtyre. Pra po ty është në cicmicin e këtyre, në lojën cicmicin e këtyre, dëmën ti në vetë vete transformohesh. Pra nuk më përfajson më vlerat atyre që ti pretendon. Sepse ato njerëz që sakrifikuan dhe ishte shtresa disidencës në thelb përplasjen me sistemin e komunistë e kishin te liria dhe demokracia, te drejtat themelore, te drejtat bazë. Ndërkohë që një nga elementet themelore që ti të njohësh vullnetin e shumicës. Në qofë se ti se një vullnetin e shumicës, kthehesh me metodologjinë e Enver Hoxhës në 45-ën. Edhe të gjithë atyre që duan të ushtrojnë vullnetin e pakicës. Pse ka vlerë, sepse kur ti mendon që idet tua janë më të mira, edhe nëse e pakicë nuk i realizon dot, ti duhet i bësh idet tua pjesë shumicës dhe bashkë me shumicën të ushtrosh ato pikpamje dhe atë mbi qeverisje. Nuk funksionon si që Zotja Alibeja, Zotja Alibeja e ka këthyrë në qeshte teknike vule. Ose mund të kete dhe inate personale me Berishën, nuk e di. Po, nuk funksionon kjo pun me inate personale. Sepse në momentin të që ti fokusohesht e nati jytë personal rreth personit dhe duke shkel rregullat e themelor, si që është procesi i vot, dëmën elementi themelor e shumica, që e nga shumica kuptohet që duhet jetë e lirë, dhe elementet tjere janë gjithë proceset demokratike. Zotja Alibeja është pjesë e gjithë proceseve jo demokratike, bashkë me një sërë figura është tjera. Unë e kam cilësu, Albana Vokshi, Belin Kliqi që është kandidat sot, Edi Paloka, Eno Bozdo, e tjerë janë, unë 7 emra e kam kërku që të përjashtohen, përfundimisht nga e drejta për të pas karrierën Partitë Demokratike. Një ndër të cilët, për shembull, duke mos funksionu këto regula e shëtë Zoti Kliqi. Për çfarë arsye dhe përreshta? Po Zoti Kliqi ka firmos, momentin që ka pa që janë 1.000 vetë, ka firmos që janë 5.000 vetë. Ka qenë antar komisioni. Po si, kjo e ka pa me sy, gjithë ne ja thamë, bërtitëm, që nuk është kuvend i liqëm, një kuvend ku ullën 1.000-2.000 vetë në karrike dhe tishë nëmë 5.000 vetë në letër. Se është turp. Që në momentin një person e kryen këta akt turpi, aj nuk ka më moral për qenë pjesë e politikës. E kësaj politiket pa moralshme po, po e një politiket moralshme si që pretendojmë ne jo. Do në pra të punë është arsyeja që unë kam kërku. Se duhet largohëm të persona që kanë, se këto persona nuk është se thjesht kanë folë diçka, ose nuk kanë qenë oportunist, përshka këse ashtu e kanë pa politikën, po kanë krye dhe aktin e manipulimit me firmën e tyre. I pse ndërko, një pyetje fundit, përshka këse jemi përfundim të kohës, keni një të preferuar për garën e Tiranës, është gara më e komentuar të pakën për nga rëndësia e bashkisë. Nga këto që kam parë, nuk është se unë e njohë Zotin Ali Mehmeti, po Zotin Ali Mehmeti përbën një element të ndryshimit. Dikush më kështë shkujt që është rast katapultimi, jo. Zotin Ali Mehmeti të pakën për një periudhë 3 vjeçare e zë publik. Dhe kur ti e zë publik dhe Partia Demokratike të merë të kjo nuk quhet vlerë e shtuar, nuk quhet katapultim. Pra edhe unë edhe në momentin e kandidimit për balë Zotit Berisha, këte e kam specifiku shumë qartë. Njerëz anonim që merën dhe gradohen, ato që unë katapultim. Në njerëz janë aktiv në opinionin publik, për një periudhë disa vjeçare, dhe që janë njerëz të njohur publikisht, dhe ishtojnë vlerat për dësë, të nuk quen. Këto quen, dëmën, një gjak i ri mrena Partisë Demokratike për t'i dhënë energjie dhe për t'i dhënë impulse partisë. Dhe në rastin konkret... Por në fakt dhe me një historik familjar në PD. Po, historiku familjar është, për mu është i rëndësishëm, po nuk është telpsor, është dytësor. Telpsor është personi. Se ti mund keshë histori familjare dhe zvlen vetë, se mund t'ja njësim në këtë këndvështrim, se përse histori familjare kishë dhe rasti Rudina Hajdari që nuk është në lartësin për të përfajsu për shemë në emre e babes vetë. Pra nuk funksionon, këtë du t'jen të dyja bashkë, po s'jen të dyja bashkë nuk funksionon mekanizmi. Pra që më tepër... është që antarët e Partisë Demokratike duhet të votojnë, sepse jo se shtrojt vetëm qeshtja e Zotit Ali Mehmeti, po një personi që ka një qëndrim publik,
korrekt për një periudhë dhe un ndaj divergjenca edhe me Zotin Ali Mehmeti për shembull për shumë çështje, për shembull që kanë pas me kohën e pandemisë, për shembull ai ka pas qendrimin e vet në është korrekt. Si mjet un kam qenë një person që jam fokusuar te si person që kam qenë kundra vaksinimit masiv popullsisë. Do të ai nan e ka pas kënd vështrimin e vet që duhet popullsimi vaksinimi masiv i popullsisë. Un kam qenë jo. Ai për argumentat vetë shkencor. Jo, nuk e imponoj askujt, por un vet jam i vaksinuar. Po pra, që në momentin që vetë është i vaksinuar, që në momentin që unë vaksinohem, pa pas asnjë problem, kjo është problemi madh. Unë pranoj të bëm, unë pranoj të bëm eksperiment, kavje eksperimentale, nuk mund. Vaksina nuk ishte një medikament që ishte i garantuar, që nuk ka pasoja, dhe kjo ishin edhe dokumentat që e tregonin. Në momentin që unë e pranoj këtë, unë nuk e kam, nuk mund ta pranoja për shumë arsye. Po futemi te ajo. Po duhet të them te kjo, pse është ndryshim? Është ndryshim për shkak sepse vjen një njerëz që nuk është i ndotur me mjedisin. Do ishte mirë të ishte edhe staturë dhe figurë, të kishte staturën politike, po besoj që do e krijoj. Ndërsa në raport se me Garusin kryesor që Garusi kryesor përballë zotit Ali Mehmetin këtë rast është Belind Kliçi, sepse duket Gerdi Bogdan. Po Belindi është sepse Belindi është antar i Këshillit Kombëtar, ka mbështetjen Këshill Kombëtar, ka mbështetjen strukturën drejtuese të Partisë Demokratike. Gerti është i shkputur nga këto struktura. Nuk mendoj që domanda ka mbështetjen sa Belindi. Vjen nga Forumi Rinor që ka lidhje dhe rrjet në Forumin Rinor. Për shkak se edhe Forumi Rinor kështu ka funksionuar me modelin Bash edhe ai deri diku. Po du të them që kjo garë duhet garë e fort. Gara ka të bëjë thash jo vetëm me figurat, po me faktin që ne do bëjmë ndryshim rreth APD-s, apo dum të rrim me të njëjtet figura. Dhe në qoftë se ne dum ndryshim, gjithë antarët e Partisë Demokratike duhet të kanalizohen pikrisht te ky moment i rëndësishëm mrena Partisë Demokratike për të provu ndryshimin. Faleminderit shumë. Edhe si opsion, përballë Veliës, pse në momentin që ti bën zgjidhje mrena partisë ke parasysh edhe objektivin final që mundjen e zotit Veliaj. Faleminderit Ipsen. Ne do të falenderoj shumë. Mirë, miq, këtu mbyllet dhe emisioni. Faleminderit dhe juve për vëmendjen. Bashkë kthehemi nesër si gjithnjë në 7:05. Deri atëherë, mirë takofshim.